Kandidati për kryeministër, harroj t'i përshëndes ose t'i përkujtoj, se jo t'i përshëndes, po t'i përkujtoj edhe miqtë të aksioneve të fundit cilët sot nuk jetojnë, siç është Astrid Hari, siç është Mon Balaj e Arben Gjeladini, të cilët u sakrifikuan për ardhjën e pushtet të Albin Kurtit. Të nderuara media, të nderuara kolege, ju kolegë deputet, më lejoni që paraqitjen time në këtë foltore sot fillimisht ta shfrytëzoj për të falënderuar të gjithë ata qytetarë të Republikës Kosovës, të cilët me 6 tetor, adresë të besimit të tyre e kishin Partinë Demokratike të Kosovës, kryetarin Veseli dhe mua për të katërten herë me kthyen këtë kuvend. Me që sot ka interes të madh qytetar për ta ndjekur këtë seancë, duhet të theksoj një gjë. Zgjedhjet e 6 tetorit edhe një herë dëshmuan se votuesit e Partisë Demokratike të Kosovës janë votues besnik dhe votojnë se i besojnë Partisë Demokratike të Kosovës dhe vlerave të saj. Dëshmuan se vota e votuesit të PDK-s nuk është vot i nati, nuk është vot urrëtie, nuk është vot paragjykimi, por është vot e fituar me punë e mirëbërësim. Unë ju jam shumë mirënjohëse të gjithë dhe nga zemra ju tham faleminderit. Sot ju garantoj se asnjëherë nuk do të hesh dhe nuk do të ndalem, por do të jem zëri juaj në mbrojtjen e Republikës Kosovës. Të dashur qytetarë të Republikës Kosovës, sot jemi mbledhur në këtë vend me pikën kryesore të rendit ditës që ta votojmë të ashtu quajturin koalicion i shpresës, sepse program qeverisëm nuk ishim. Unë do të doja shumë të ishte ashtu, por po ju garantoj se gjithçka tjetër mund të ofroj këtë koalicion për vetëm shpresë. Ky koalicion që udhëhiqet nga dy autokratë me pushtet absolut në partitë e tyre, të cilët kushdo që brenda partisë i kundërshton, përjashtohen nga partia duke u linçuar, denigruar dhe kërcënuar publikisht, ky veç koalicion i shpresës nuk mund të jetë. Ky koalicion udhëhiqet nga dy figura që dikur njeri e urdhëron të organizimin e qytetarëve për të ikur nga Kosova me autobus për të ndërtuar kauza politike të rrejshme për të armë pushtet, e tjetri për të ruajtur pushtetin tallëj pse paska një smartphone qytetarët që po e lën Kosovën, ky veç koalicion i shpresës nuk mund të jetë. Ky koalicion që erdhi duke krijuar kauza vllavrase, duke organizuar organizata terroriste si Syri i Popullit, ky veç koalicion i shpresës nuk mund të jetë. Ky koalicion që me flamurin e Republikës fshiu vecet dhe përdhosi hymnin e saj në një kohë kur sportistët tonë arritën me krenari të alartsojnë edhe në shtetin më kundërshtar të Kosovës në Rusi, ky veç koalicion i shpresës nuk mund të jetë. Ky koalicion që etjen për pushtet e shëndron të në pseudokauza politike, duke djegur institucionet Republikës Kosovës, duke përgjakur policin që kujdesen për sigurinë e shtetit dhe qytetarëve të Kosovës, që mori jetra njerëzish dhe asnjëherë nuk kërkoi falje, ky veç një koalicion i shpresës nuk mund të jetë. Ky koalicion që premtoi marrëveshje për 72 orë dhe traumatizoi qytetarët duke u tallur e linçuar në studio televizive, rrjete sociale, ata që synonin t'i kenin partner koalicionit, edhe sot pas 2600 orëve ose 121 ditëve ende nuk kanë mirëbesim që të qeverisin bashk, ky gjithçka mund të jetë, por vetëm koalicioni i shpresës nuk mund të jetë. Ky koalicion që protagonist të ashtu quajt ka të ashtu quajturin nga vetëvendosja Argat i Serbisë dhe të ashtu quajturin nga Lidhja Demokratike liderin e Bereta të Kuqe, gjithçka mund të jetë, por veç koalicioni i shpresës nuk mund të jetë.